kthese papritur e sekretarëve aktual të Partisë Socialiste në prag të Kongresit të tretë të kësaj partie. Më parë, sekretarja për marrëdhëniet e jashtme Dade e ka cilësuar ish-kryetarin Nano, një politikan e ndetërin në koncepte, ndërsa sekretari organizativ Legisi e ka ndjekur atë së fundi në takimet me elektoratin socialist në Rrëshen. Në këtë linjë duken edhe deklaratat e sotme të sekretarit për marrëdhëniet publike Ilir Zela. Ai është shprehur se tërheqja e Nanos nga drejtimi i Partisë Socialiste ishte një veprim i nxituar. Realisht do kishim dëshiruar që shoku Nano të vazhdonte të drejtonte partinë deri në kongresin e saj, i cili do të analizonte dhe do të zgjidhte forumet e reja drejtuese. Zela, në dallim nga ish nënkryetari socialist Pollumbi, ka deklaruar se propozimet e Nanos janë të mirëpritura. Për Zelo, Nano është një figurë shuar e socialistëve, ndërsa i pyetur për rolin e tij në drejtim të antarësimit në internacionale, Zela tha se që nga themelimi i Partisë Socialiste është punuar në këtë drejtim. Kompromisin Majko Meta për postin e kryetarit të Partisë Socialiste, Zela e cilësoi si një parashikim të gabuar të medias. I pyetur për një miting të mundshëm të eurosocialistëve në Tiranë, Zela tha se s'ka nevojë për mitingje pro apo kundër qeveritare nga socialistët.